Bie numri turistve vendas që vizitojnë Korçën dhe fshatra turistik të Junglindjes. Një gjë e tillë është vënë re në 6 javët e fundit, ku fluksi i lëvizjeve përgjatë fundjavës ka qenë më i ulët se zakonisht. Një gjë e tillë pranohet nga operatorët turistik që veprojnë në Junglindje të vendit. Për Eriketa Koçellarin, rritja e çmimeve të transportit dhe shtimi i shpenzimeve për turistët duket se kanë sjell uljen e numrit të tyre. Por nga ana tjetër, bën me dije se nëse turistët vendas nuk janë aq të shumtë, e kundërta ndodh për turistët e huaj që vijojnë të kenë Korçën destinacionin e preferuar. Efekti uljes së turistëve në zonën e Korçës mund të themi që ka rreth 6 javë, pra 6 fundjava që është ndjerë shumë nga të gjithë strukturat akomoduese po ashtu dhe restorantet. Kjo vjen pikë së pari si pasojë e shtrëntimit të çmimeve në përgjithësi, por nuk duhet të lëmë pa përmendur dhe pjesën për shkak se ka filluar sezoni turistik. Këtë mund ta vënë re jo vetëm nga kërkesat të cilat janë pothuajse inekzistente për fundjavat në Korçë tashmë, por dhe sepse operatorët turistik nuk e promovojnë më Korçën gjatë këtyre stintëve të verës. Turistët që ne tashmë kemi në Korçë janë në përgjithësi në 90% të tyre janë guida të cilat qëndrojnë një ditë, pra janë një ditore. Nuk duhet e lëmë pa përmendur pjesën që zakonisht to janë grupe që janë prenotuar para një viti, pra janë të huaj. Për te uljes së numrit të turistëve dhe rritjes së shpenzimeve ka dhe nga ata që vijojnë të zgjedhin Korçën si vendin e dur për të kaluar fundjavën. Suzana Kerimi dhe Reime Loga janë të bindura se edhe për te shpenzimeve që janë rritur, Korça është një nga qytetet që të ofron relaks dhe çlodhje si askund tjetër. Sot kemi ardhur për të shëtitur, por me pak Korçën e bukur, edhe po shëtisim me shoqet bashkë. Po ka ndikuar pagës, shkaku që çdo gjë është rritur, si këtu, si nga ne, çmimet janë shumë të lartra. Vallaj, unë kam ardhur shpesh, 51 vit vi, më pëlqen Korça, është e bukur, po është situata që është kriza gjithkohë, edhe është pak më ndryshe. Vallaj, dhe vendet malore janë më të bukura, është qetë, po edhe qyteti si qytet është i bukur. Duke u nisur nga ky fakt për të mbajtur lart numrin e rezervimeve dhe për të mos ulur më shumë numrin e vizitorëve, subjektet akomoduese të Korçës kanë mbajtur të pandryshuara çmimet. Kjo edhe për te mundësive të tyre. Rritja e çmimeve në përgjithësi ka ndryshuar vetëm tek pjesa e çmimit të transportit, pasi të paktën strukturat akomoduese në Korçë duke vënë re se ka një numër të ulët rezervimesh, mund të them që çmimet i kemi mbajtur në të njëjtat nivele. Madje për të pasur konkurencë dhe për të rrequr sa më shumë klient dhe i kemi ulur ato. Korça vitet e fundit është ndëruar në një nga qytetet më të kërkuara si destinacion turistik, jo thjesht për të kaluar fundjavën, por edhe më shumë se kaq. Vetëm në pazarin e Korçës, në 3 vitet e fundit janë shtuar njësi të shërbimit dhe më kryesoria kapaciteti akomodues ka shkuar në mbi 120 vende.